Përshëndetjen nga vendi ku është mbajtur Agrofesta, sot po pastrohet. E në ora 2 tash është agenda e garës të kopjes të peshkut me dorë. Është grupa peshkimit, po janë duke prita Sherif Shalën, një peshkatari vjetër që ka përfunduar në mërgime. I kemi erujt lopë bashkë, ne kemi zonë peshke, po posë Sherifit i ftoja dhe tjertë mërgimtarë. Ga furrin e shumë tjerë, kush ka zonë peshkë. Në një vetë, se gjatë verës, shumitën e kohës, pushimin e drejkës, atëherë detis, kemi ditë atë qka unë, në dritë barë. Atë jemi lohën me lope, me bolica, me dhane, kemi zonë peshke. S'kem pas asë krejma më dy, krejtë të repovën, në përftyrë. E tash, mi kujtu ato koha, në ora 2, ju prejtë së mu bashkan gjitë. Bëhet njësja terrafi atë në qende. Jonë mirë se orë. DJ-i jonë është në drinë. Me zonë peshk me muzikë, me DJ-i. E se e fa veç. Orë dvo gotë. Shkatoj forë të ky. Mi zonë në gjumë. Përshëndetje, tash kemi mri në drinin e bardh. DJ veç kam ri. Grupa peshkimit veç janë duke ardh. Mërgimtarët jeton. Mirë se ke ardh. Ti do me hynë garë me zonë peshkjo, ha? Sherifi po. A dhe ti, ha? Një kujtu kohët e vjetra. Jemi të operacioni në rora të agjinasimit. Veç e njekni rrugën udh përove, rruga Hysni Doraku sot. Vazhdoni e këtu në agjini. Qka ka mërgjimtarë, qka ka hajde këtu, mua këtu, që e fatos haskoveq për bon gati. Sot është dita e dyta Agrofestës, fillimisht kanë pastru në altë tash, është koha peshkimit. Këtu këqenë kënë ta me grepa këta me dorë zdinë. Qa vonsh kushka qenë në atë ko, i ka metë. O, Beko, e si ty në herët desh o zi pesh me dorë, se? Ja, me grejpë duhet me prejt një orë. E zi një zanatit vjetë, se zanatit vjetë nuk planë pa punë. Iha, me prejt grejpin aty. O, dhe Sherif që a, Sherifi. Sherifi e thirë Luan donën të zokun, edhe i ka zonë. Hajde, Luan! Hajde të zokë. Ka kini të qeja gjimi ardhë, zim, gërbëgjia ardhë. I presim adhe tjeret. Ju përshëndes një herë. Test 1, 2, test. Hajde muzika! Tona fatos. Ja, të ndëruar mërgjimtarë, qytetarë, dhe gjithë ju që përfestonim me ne ditën e Agrofestës, ditët e Agrofestës, tani po fillon peshkimi. Dhe dini rregullat, keni kohë tani, kur thamë unë tash, ju filloni, keni kohë 24 orë për me sjell peshkun e artë. 3, 2, 1, tani, le të filloj! Hajde, muzika! Hajde! Jasha, sef jasha! Hajde ma grupe gjik noqi mëra. Jon dy grupe, grupa qka janë këtu. Edhe mërgjim ta, Sherifi e tjetëri. Spajtinim, bre! Shëtë, Sherif! Ja, një mërgjim ta, Sherif, jasht. Një mojo pak, Seth! Një mojo pak! Me përvoj, hinë! Vesh për kapë është në grejtë! Ja dhe balena blu për hinë! Ajde!
Hop, hop. Ah, da, da sam. A da, da mi muj. A da, balena. Ja, da, balena, blu. Žaba ziti si italijan. Hadi hadi.